satisfaksa dhe problem, da, që bosh në atëmë, da, këtë seminari tradicionalisht si studiues të huaj, por edhe studentët se të vinë të të mësuar Shqipën, apo për të përmirësuar Shqipën e tyre për nevojat e tyre studentore, si jetë kemi pasur para si të fillimisht, si të një 170 persona të interesuar për pjesëmarrje në kurset e Shqipës, më shumë se 120 e kanë konfirmuar pjesëmarrje, ne presim që duhet rreth 120 student në studiu për së këtë fizik e kurset, ndërkohë që dhe pjesën e punimeve shkencore, në pjesën e rëkajimeve, në pjesën e sesioneve shkencore që mbahen në ditë të fundit, dhe në sesioneve doktorante, presim që ka jashtë të marrë pjesën edhe nga plus janë studiuse vendorë dhe ta që vinë nga rajonë, nga Shqipëria, nga Macedonia, Mali, si kështu më nga. Studentët dhe studiuse edhe kësa e rade, po thu se përtekojnë gjithë jobin, vinë që nga Finlanda, dhe shtetet Afrikane, dhe nga rrash përësën të të jobit, vinë që nga shtetë bashkojnë dhe Amerikë dhe Kanadaja, dhe dhe nga Indonë, dhe thënë, ka një pjesëmarrje, një interesim për pjesëmarrje jashtëzakonisht të mirë edhe për si vjet. Dhe ajo që është shumë interesante, që mendoj që duhet të përmendet në këtë rast është që në 2-3 vjetët e fundit kemi pasur kërkesa të vazhdueshme dhe të rritje nga brezi tretë, ashtu që për imigrantë dhe kanë fëmijët e tyre që duan të vinë për ta mësuar Shqipën apo për ta përmirësuar Shqipën e tyre, mirëpo aktualisht ne nuk kemi kapacitetin mjaftueshëm financiar për të absorbuar këto kërkesa dhe të përgjigjur këtyre kërkesave. Si me një përpërri mjaft të qerë të kontarë dhe me emra eminent të shkencave të albanologjisë, kjo ndales, ky vendim i rektoratit Universitetit Prishtinës në një farmasi ka dekurajuar studiuesit të cilët nuk mund të mbështeten gjithmonë në një idealizëm, nuk mund të punojnë vetëm sa për të se punojnë, sepse tashmë situata është e tillë që punimet e tyre duhet të vlerësohen, duhet të materializohen në një farë mënyrë të njëjtë si punime për promovim grada akademike. Universiteti Prishtinës ka marrë vendim të tillë, ne konsiderojmë që është vendim absurd dhe presim që rektorati i Universitetit Prishtinës të reflektoj, sepse nuk mund të hidhet poshtë një traditë 43 vjeçare në seminar, i cili në fakt është ngjarja më e madhe, më e rëndësishme dhe më me traditë e studimeve armenologjike në botë. Kjo po them ka dekurajuar, sidomos si vjet kjo është reflektuar në sesionin e kulturologjisë, të cilën sesion ne kemi themeluar para 3 vjetësh, ka pas një interesim të jashtëzakonshëm dhe në rritje, mirë po si vjet interesimi ka qenë kogja modest, kryesisht për shkak të këtij vendimi të rektoratit dhe studiuesit sikur nuk shohin shumë interes për të botuar në një revistë e cila nuk konsiderohet mjaft kredibile dhe me ashtu nga Universiteti i Prishtinës. Fatkesisht, në vendim shumë i padrejtë si të bëtë në seminar. Rëndësia e seminarit në kuptim të promovimit të gjuhës, sidomos, por edhe të defeksive dhe të kulturës shqiptare, sidomos, por edhe të vlerave të Kosovës përgjithsisht, të vlerave shtetërore, kulturore, arkeologjike, historike, të turizmit e tjera tjera, do të dëmton shumë Kosovën në rast se do të vazhdoj ky dekurajim, sepse seminarit do të dekurohet në shtatë të shuhet, në shtatë të mbyllur, në shkak të nëse do të vazhdoj kjo, ky trendi mos të ismarës është shmashur si vjetë në sesionin e kulturologjisë. Ministri i jashtëm i Kosovës në një nga ligjëratët e mbajtura seminare ka dëgjuar për seminarin ambasadorin e parë të Kosovës, dhe në fakt seminari është i tillë, është themeluar si i tillë. Në vitin 1974, një grup intelektualësh të prirur nga Ingriza Jetë, Regjep Ismaili e tjerë, e patën themeluar këtë seminar me emërtimin Seminari i Albanologjisë për të huaj. Qëllimi ka qenë është dhe të tjetë pikërisht promovimi i këtij vendi, i kësaj gjuhe, i kësaj letërsie dhe kësaj kulture që prodhon pikërisht këtu. Prandaj shteti i Kosovës në vend se ta pengoj duhet përkundërzi ta mbështes dhe më shumë këtë seminar, sepse është lidhja më e fuqishme me botën. Nuk ka ministri të Kosovës e cila
multa ku janë këtë lidhje me botat të cilat e ku janë seminari. Vetëm një element, në seminar marrën pjesë studiues nga vendet të cilat jo vetëm që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, por nga vendet të cilat janë armiqt më të rëndë të pavarësisë Kosovës. Ne kemi një pjesëmarrje masive të studiuesve të njohur, eminent nga Rusia, nga Universiteti Shën Peterburgu, kemi një pjesëmarrje masive të studentëve nga Universiteti i Beogradit, studentë serbë të cilët studiojnë shqipe, kemi studiues dhe student nga Slovakia, kemi studiues dhe student nga Rumania, nga vendet të ndryshme të botës, do më thënë, është lidhja më fuqishme kulturore dhe shkencore me botën.